Jam një ndër të vetmit banor të them It's My Home Trashin, ndër të vetmit që kam një kauz mbi shpatulla që po e përcjell për dytin sezon, sepse mendoj që në këtë trash kanë mungu. Ka pas kauza, po sërse ka pas dhaj shumë. Po. Munohem me shpreh edhe talentin tim të aktrimit. Debatin po mendoj që kam armën time më të fortë, si dhe analizat. Mendoj që jam i djalë pa pikën e kompleksit, i artikulum, pastaj a mendon publiku që mund të... Jetu e bori atë si prezentimi për vetën, ta mërmenja e na të të nalim punë. Ta mund të esfjegu. A kemi në tokë në valen se do... Ti fushate për vota pra... Po, bane fushatën. Me pak fjallë Ardisa jam ndërlojtarët më të kompletum dhe meritoj finalen. A, ba, ba, një darë të rëkritje për këtë vetë besim që e përqel keni që dy sezona. Neve na pëlqen që je... Je kësi tipi kështë. Tash, a të lojmë pak tjertë me të livdu? Po, pa tjertë. Ose me të kritiku? Se ka kështë të lezete, na? Ajde, cili prej ush do me komentu kenin i pare? Erdi momenti, Ardisa. Se ju ardhë momenti. Erdi momenti, sa prej. Erdi momenti, Sulmana. Pika a parë që ka, është banori maj pasin qërë më shpi. Okej. Që është kryesoria. Qka të ka bu me mëndu ashtë? Nuk kanë shi sinqirë më gjana që thotë. Nuk kanë shtasi herë, rallë herë, ose hiqë herë. Okej. Kësho me në jonë, nështë e më gabim. Duhet me dashë ma shumë me vepra se me fjallë, se fjallë ti merë e rrë shpetë. Më pëlqenjë thashë theme që banë, e kam thanë, jam fanë si thashë themeve të kendit, i banë bukër nga banë me sheshtë me to. Ashtë një lejtarë që e një flojnë. Ashtë banë faktor nështë ta edhe me pak fatë më shpi. Ka e një periullë kohë ku loja ishte, nuk ishte ma nivele që kështë që ndikur. Gjithësësi, duke pasë si ka në rrethonat, me ndoj që ja ka meritu më shku në finale, sepse anë ideal luftarak, është një ideal që luën e dënë këtë loj. E kam penalizur shumë gjana se e ka pas menje ma shumë jashtë se mrenë, e kuptoj. Dhe me ndoj se kaqë. Faleminderit, shumë Fatmir. Rineca. Keni, mendoj që është një tip që s'ka më shirë heq në lojë aden. Kur është pytja në lojë, kjo i bën këtë senet. Edhe Sabur Albionin e këto është tip që i bën shumë edhe japë aden mënohet me bo për ta. Edhe është mirë që i bën këtë senet aden. Se kur të bëjsh për njerin që edhe më bënohet mira dhe të këshë japë të që. Okej, pra aty përgjësit e Kenit pëlqem veç mënyra se si e shprejt dashnin që e ka për Albionën. Po normal, se ka personin që e dënë dhe luftan me posa petin. Saj përket lojës, nuk të pëlqen mënyra se si Keni ka vendos me ljut lojën? Po, ja, po, menaj që s'ka më shiris në lojë, kur djenë punat e loja. Në përgjësi, jo veç me njëve. Okej, Klevis Qela. Unë... Qka do me thonë për Kenin? Ha? Qka do me thonë për Kenin? Për Kenin? Po për Kenin po plasim. Për atë e lomia, unë i rojë suksesa, isha la fitonë. Êshtë i zgjuar, i artikulushëm. Okej. Edhe gjia që ma shumë, më ka mërzit më shumë, me thënë, që më streson keqa, vla, që rikë shumë. E kupto? Po. Po ndi, zua, vla. Se ti këtë gjitha, gjitha i ke, je. Fikë, se kupton, me dhe mua më ka ndimuar keni me këshu. Jo me këshu, jo me shumë, mua më ka të reguar, e kupton, unë ja di keni. Edhe i uroj, isha la të bashkojt me Albionën. O zoti, ma. Ndrej, Kuslevis, Ljolla.